Qande tyre kemi ne, mos shaj askom. Qof se do të dëgjohet fjala islame, ishi i nodit personale, mos shaj njëri dhe duro kur shaj. Se po fillove debatet, sharjet, a i s'dëgjohet mos të kaj natë ty, kaj natë dhe fem. Dhe, në të njëjtën ko, jo shaj, po lutëm. Ke njëri në familje, ke njëri në fis, ke i shok, ke i gjo, mos shaj askom. Qof se i kundërshton, shan, bën, o meri unis me evra, ti thuj, o zot, kur falesh, o zot, i mam njëshë. O të qofë shafal, o ti që pushteti jo të është i pa fund, o ti që i thudi shka e bëhë dhe e bëhë në qasë, u zoje filani. Dhe kur të të kryohet mundësia, i thua ti fjallë njërat, bukrat, menqëra, dhe e risa zotit ju zoje njërësit islam. Dhe musë që ditë pasta i kur të bëhen, bëhen dhe më të njërë si sa ne që flasim tu me intonacion këtë gjumë. Shala zotit nga bëhen musliman shumë të devoqëm dhe të mirë. Amin. Ja Rabbel Alamin.